Vim të pyetjes së kolegut. Zotin Ali Beaj, Partia Demokratike e drejtuar nga Komisioni i Rithemelimit e ka konsideruar peng të balës për shkak se është ulur, le themi, ose ka vijuar negociatat për presidentin. Ditën e sotme ai nuk u ul në tryezë me Zotin Balla, ndërsa përfaqësuesit e tjerë të grupeve parlamentare janë ulur. Pse për ju Zoti Ali Beaj është peng, ndërsa përfaqësuesit e tjerë të opozitës nuk janë peng, duke qenë se ju keni pranuar që të uleni në tryezë me ta? Problemi është loja me kukla do të marrë fund. Në qofë se e shef ti dhe ndjek e diramen, ai është shpërftyruar. Shpërftyruar, sepse në skenë ka dalë opozita e vërtet. Ka që është. Zhvillimi më kryesor është dalja e opozitës vërtet të skenë. Ndaj dhe loja me kuklat e ti, merë fund, ka marë fund. Partit e tjera janë partit tjera, nuk varë nga Partia Demokratike, janë partit pavarë, u po flasë për Partin Demokratike. Kjo ishte e gjitha. Mori Klan News, duke parë që dhe opozita, por dhe majoranca dhe emë tani ende nuk ka një emër konkret për presidentin e ri, a do votonit ju emrin e Fatos Nanës nëse do të ishte një nga kandidaturat e propozuara? Unë mendoj që nuk ja vlen të aprishin privatësinë ati. Lërë se ai është i akomoduar në jetën e ti, është midis tjera është dhe një loj hedonisti, që ka mikroklimin, kështu që më mirë të lam të vazhdoj atë, mos të acitoj.